edhe lëvizjet politike, gjithçka po ndodh. Po, sigurisht, ka qenë një periudhë që më kam shpjeguar, të ditë kam heshtur, sepse me duke e tepërt dhe pa dobishme të flisja në një situatë konfliktuale në gjirin e opozitës, ku gjërat po shkonin në një të poshte që asë një mendje e arsyshme nuk kishte hapsirë për të ndalur dhe rezultatit zgjedhjeve të rëgoj këte. Kjo sigurisht nuk ka qenë një, një shmangi, për ndoshtë edhe një pafuqi për një kuar, për një tërheqje që të mos jesh i dëmshëm për ata që mendojnë se mund të kenë një shans pa patur kundërshtar ose zëra publik nga jashtë. E kuptoj. Megjithatë ne do ndalemi gjatë në këtë pjesë, por unë doja ta nisja bisedën në fakt për çështjen e pagave, për cilën ju keni shprehur mendimin tuaj, sikurse keni shprehur dhe votën, por në rrjetet sociale, në Facebook më lejoni të citoj vetëm 2-3 pjesë. Nuk e përbuz popullin, por nuk përbuz as veten, nuk e gënjej atë dhe as veten. Rritja e rrogave të deputetëve është e vonuar, shumë e vonuar. Dikush e do deputetin me patjetër hajdut dhe pa dinjitet. Personalisht refuzoj të jem si njëra anë, si tjetra e medaljes. Deputetët nuk janë nën kategori as personazhe të realizmit socialist që nuk intereson vetja, familia, por vetëm kauza, shoqëria, populli e vendi, as kandra, as insekte, pas sy, goj e vesh. Nëse, kjo është linja, do të thënë që kemi ndjekur në këtë mesazh, i cili ndoshta është shfaqet edhe për publikun e gjerë në ekran. Ju lutem argumentoni këtë pjesë të rritjes pagave për deputetët, zoti Gjekmarka, edhe pse ky qëndrim nga ju? Shiko, personalisht për zgjedhjet që kam bërë herët në jetën, dinjitetin personal e kam tek rroga. Mund kisha bërë zgjedhje tjera, kisha bërë biznesmen, por ose diçka tjetër nuk e kam bërë, nuk është faja askujt, por kam preferuar të zgjedh profesionin e pedagogut, do të jetoj me rrogën time, modestinë që ajo sjell. Edhe kuptoj që në parlament një rrogë bazike që është 1.100.000 vjetra, një rrogë tashmë e projektuar në vitin 2001 para 20 vitesh, mund të konsiderohej aso kohë një rrogë e arsyeshme për qenit deputet, është mëse e pamjaftueshme në kohën kur ne jetojmë sot dhe duke ditur se sa aktiv është deputeti, sa shpenzime ka, sa takime ka, sa duhet të lëviz, sa duhet të ulltoj, dhe në fund ai ka një familje si gjithë tjerët. Ka një perceptim të gabuar, mendoj unë, gati folklorik me idenë që deputeti duhet mendoj të tjerët dhe s'duhet mendoj kur vetëm. Deputeti duhet mendoj edhe vetëm dhe të tjerët. Duhet jetë ndershëm edhe me vetëm dhe me të tjerët. Nuk mund jetë një personazh realizmi socialist, i cili jeton vetëm me kauza për kauza, se kjo është hipokrizi në një vend demokratik dhe në kapitalizm, sepse çdo gjë fillon tek individi, fillon tek vetja. Unë nuk duhet i gënjej, e kam thënë qartë, as shqiptarët, as shoqërinë, por as veten. Besoj që shteti ka një hierarki që në majtë e piramidës është presidenti, kryeministri, kryetari i parlamentit, deputetët. Pra, nuk do të kërkoja kur, nuk arsye që të kompleksohen për të mbrojtur një të drejtë që ju takon kur ka një rritje të përgjithshme pagash, populizmi është lënda e parë demagogëve, por demagogji, nëse e themi sipas Lincolnit, nuk është gjë tjetër pos aftësia për të mbështjell idetë e vogla me fjalë të mëdha. Pra, teksa ju e shkruani këtë, ka një përshtjellim ndjesish që kalon edhe tek pjesa e kompleksit që krijon kjo gjë? Po sigurisht krijon kompleks. Deputetet vete kanë pranuar këtë, kanë pranuar herë të jenë pjesë e lojës e leadershipi, ku leadershipi synon të jetë ai që ka për zemër interesat e popullit, ku deputeti është ai që i sakrifikon negativisht interesat e popullit. Jo ka filluar herët që kur deputeti është hequr makina, është hequr sekretari, është hequr sekretari, është hequr gjithë bazamenti, aq sa ka detyruar deputetin që i cili vjen në pushtet dhe mëron drejtor dhe të shërbehet nga drejtor. Një situatë gjitha hipokrite dhe paradoksale. Kinse po i shërben shtetit, në fakt po i merr shtetit në mënyrë të tërthort, ose e detyron deputetin pasaj të negocioj për punë të tjera, ose ka shumë deputet që merren me biznes dhe ata mbase nuk e ndjejnë. Por ka një kategori tjetër që jeton vërtet me të ardhur të rrogës dhe e ka të domosdoshme që të jetoj, s'po them, dhe pasanik, nuk po them që të përfitoj, por që të jetoj me dinjitet, mos jetë në kushtet e varfrisë, sepse ka një abuzim me qenit deputet. Në deputeti, me rrogën që merë, jeton në mënyrë modeste. Dhe kjo rrogë, pastaj, të lënë të kuptosh që ti nuk e ndershëm, në qofë se thuj që unë me 1.100.000 lek vjetra, edhe me 400.000 lek dieta, bej takimet elektorale, përballoj gjitha lëvizjet, mbaj dhe familjen, i bie që të gënjesh, i bie që dikun, ti duhet ta ulësh
kokën, që kjo mos ndodh, të krijohet një standard i ri për deputetin në Shqipëri, mendoj që duhet mendoj pikë së pari shteti dhe shoqëria duhet ta pranojë si një gjë natyrshme. Një gjë natyrshme që deputeti mos të jetë, le të themi, një qenie që të konsiderohet nëna gjitha të zezave, kur në fakt ai është një ligj venës i cili as sa mundu dhe di i shërben komunitetit. Sigurisht ka nga ata që abuzojnë me komunitetin, ka nga ata që nuk kanë nevojë për rrogën, por unë po flas për kategori që mbasi mënyrë minimale përfaqësojnë. Unë jam një njerëz që jetoj me dignitetin e rrogës dhe nuk kam fare hezitim të them që kjo është rrogë e vogël dhe më herët, shumë më herët kjo rrogë do të kishte qenë shumë më e lartë për deputetët se ç'është sot. Me këtë linjë të menduarit dhe të analizuarit, të cilën ju e keni përcjellë edhe